Në policisën e kena me datë 22 gjyqin. Po, bro, kena gjyqin, bro, kena Qa është letrën, ajo? po gjykata. Pa mua se, he? Pa mua si shërit më shok, si ndjehet kështu? Një shkresë në gjykatë që sot 50 punime, 50 mos. E pastaj se na Si të më po, të më më marr. po të me fund për vete li. Mirë zot. A ta bëj dhe pyetje shoh në kryetar. Shtëpi. Jam me fëmijë, e kam invaliditetin. E pastaj, e pastaj. Më fali mi, prit, më fali. Po. S'ta i Më fali minut. Jon dy gjona këto na i kena kundërten. Dy 34 vjet i këto. Shpenzime që s'ta merr mendja aty një. E dyta, jam me grua invaliditete. Një. Kam djalin tash 16 mujë për spitalit s'mund, është me allçi shive djalin. Shive. Ku ta çojnë atë? Ore, ku ta çojnë atë? Deri 2008 i kes ka kene legalizuar hiç. Ka kenë tokë i shtetit. Si zjep shpjetë sociale që i ka maru. Si ne. Jam legion dem baba dem 150 vjet 200 vjet këto. I këtu ka kenë knet, s'ka kenë tokë. Tash, a ju kam prit në zyrë të kanë? Po. Po. Edhe ju kam thënë. Ku më ta gjesh fëmijën? Tu si bashkim, si jep Më Fali minut. Ku ta çoj fëmijën vogël? Me vendim këshillit bashkiak. Po. Me çmime. Ku ta çoj fëmijën? sipas tregut. Unë ku ta çoj djalin e vogël që e kam smutë, edhe invaliditetin. Ti jam me dy vet familjes mu në shtëpi. Ka shkoj unë. Bonusin, qeroja, bonusin bashkia zgjerien 6 muaj. Ai thot du për 4 muaj du lek në dorë. Ku ti marr ata lekun? Hajde më pago ti shtëpi. Për 4 muaj. Marrën bonusin janë 6 muaj, futën brenda 3 muaj e dalin prapë jashtën. Me torë me fëmijën atje, a me tesh aton para bashkisë ose me shku më fut më në polici. Me të marrë i këta gjona kanë jenë me ne. Por zotni, Si përfundim jeni gabim. Si. ku janë Kanë lejën e ndërtimit mu në 2019-ën. Si dole pa shtëpi tash? Pra, në 2019 më ke dhënë lejën, kam ndërtu shtëpinë. Tash më thu del jashtë se është e shtetit. Më thuj, zgjidhen, se se jep përgjigjen ai. Edhe si jep një përgjigje këtë punë. Kjo është. S'ka drejt Unë mu jam prish. 70, Pa unë dal jam to familjar kjo 100 është. në lezh, nuk Pa jam dal sot. familjar, kjo është, to kanë bërë gabim që i kanë vu koven. Jena Jam me fëmijë në sot, shtëpi ala. Ja jena me fëmijë në shtëpi. Si Para veta në kova vjetë aty. se jam tash 37 vjetë a fëmijë, ka lindë dhe është 36, 46 vjetë që kam djalin sot.